Grimierja e njohur Elvana Gjatës, Turej, Dhi. Ende nuk kanë kaluar 24 orë nga publikimi këngës më të re nga Elvana Gjata e duket se është pritur shumë mirë. Teksa i këndon një dashurie të shkuar që ka lënë pas trishtimin e mërzin, këngëtarja ka zgjedhur të vijë me një look shumë natural, ku duket gati e pa grimuar. Pak minuta më parë, 32 vjeçarja postoi në Insta Story bisedën që kishte bërë me grimieren e saj, Selma, përpara se të niste xhirimet në klipin e saj Tavolina e mërzisë.